Shikues ndëruar të televizionit Point, përshëndetje, mirë se takohemi së bashku, kemi kënaqësi që t'ju sjellim një emision, besoj, mjaft interesant për të gjithë ju, dhe të përcjellim një mesazh të bukur. Kemi një familje e cila krahas rrugtimit të tyre të bukur, të cilët kanë pasur një eksperiencë të gjatë jashtë Malsisë, pikrisht në Zvicër, ku për shumë vite kanë punuar dhe jetuar, të cilët vendosin që të kthehen në Malsi, pranë familjarëve, por gjithsesi edhe të japin kontributin me të gjithë eksperiencën dhe përvojën e tyre, edukimin të cilin kanë pasur, që të japin pse jo në Malsi. Bëhet fjalë për familjen Lulgjuraj, pikrisht familjen e Nik Lulgjuraj, së bashku me bashkëshorten Roselinën dhe fëmijët e tyre, tre fëmijët, Emily, Elina dhe Rioni. Do i prezentojmë dhe kemi kënaqësi që jemi mirëpritur në familjen, pasi që nuk është lehtë gjithmonë të ndash pjesë nga jeta juaj dhe të shkoj në shtëpijet e të gjithë juve, ku do të qeni duke në ndjekur si në Malsi, si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por shpresoj se kjo bisedë do shërbej për të gjithë ata, pasi që jemi të prekur nga emigrimi dhe shumë janë larguar dhe janë larg familjarëve të tyre dhe mos qenë vetëm ato vizitat dhe her pas herë që të vinë, por pa tjetër ata të cilët e shofin një mundësi gjithmonë të rikthehen në vendlidhje dhe tjetojmë të gjithë këtu së bashku dhe të zhvidojmë komunitetin tonë. Në këtë moment të undua t'i përshëndesë, përshëndetje, faleminderit që keni pranuar ftesën tonë dhe shpresoj që gjithë kjo bisedë të jetë një shembull sa i mirë. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Është vërtet kënaqësi, por gjithsesi tani besoj se një pjesë më vogël e din historinë tuaj, keni shoqëni, keni të afërt, por do të përtoj edhe më tej, kështu që të njoftohen pak sa më shumë, do thot me jetën tuaj, këtu në Malsi, ku keni lindur, ku jeni shkolluar, dhe pastaj do kalojmë edhe tek jeta juaj në Zvicër. Lind kam në Detroit, kur kam pas një vjet, jena këthy familjarisht me vllau motrën, nanë me babën, këtu në Malsi, pe ka janë edhe prindit, të mi, këtu jam rrit, kam kry shkollën filore në Konik, gjimnazin e kam kry këtu në Tus, masanej kam pa filua në fakultet në Nikshiq, gjuha serbe, lë lingvistika, masanej mas një semestrit kam pa venos, kam pa shku për Sloveni, mu ba priftën. Dy vjetë kam pa nej, masanej unë ndalja atë rrugë dhe shkova të vllaj në Amerikë, që jeton edhe tash atje. Kam jetu dy vjetë, jam marrë me akte të ndryshme, për filma, për si model, kam punu, edhe si kamaler, kam punu me fitu do pare. Mas dy vitve, atë shkova për Zvicër në Cirich, aty jam tash 21 vjetë. 21 vjetë, po. Si ka qënë jeta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pse e vendose ta lëshosh? Amerikën, vllau, kam shumë familje atje në Amerikë, vllaun, axhën, dy halla, tezën, dajën. Në ka pëlqyë Amerika, jam kanë shumë i ri, 22 vjeç, jam kanë kur kam shku në Amerikë. Kam bërë qef, kam ka bukur, por gjithmonë ka pëlqyë mua shumë ma shumë Evropa, stili Evropës, njerëzit, kultura, për atë, edhe prindit i kam pa larkë, sa ata kanë jetu këtu, në Tus, babën dhe nana, atë kohë, babën ka dek 2020, nana halja jeton këtu me ne. Për atë mënyrë, shkova për Zvicër, sa është lëma afer, ma lidzi, për krydo shokve, lëpun, ka da me studiua, se në Amerikë se kreva atë artë në qka deshta, masa në Zvicër vënosa dhe studiova bachelor njëherë në punën sociale dhe pedagogin sociale, masa në e masterin e bana në atë lëndë, punën sociale dhe pedagogin sociale. Atë në ka pëlqy ma shumë se Zvicëra është Evropë, dhe ka qytete shumë të bukra, të vjetra, që më pëlqejnë mu shumë. Pa tjetër, të qithë e kemi i Zvicën gjithmonë si një shambull, dhe të cilin e marim për të krahasuar që qka, por duhet të di se si ishin fillimet e para tuaj në Zvicër, pasi që është një ndryshim, thatë që në Slovenisht, diçka tjetër, pra pastaj u dhe është
që të studioni edhe në gjuhën angleze, të sistemohani me një sistem tjetër, pastaj për të rikthyer në Zvicër. Si ishin fillimet e tuaja të para në Zvicër edhe për të mësuar gjuhën gjermane apo jo? Si ishte fillimi? Fillimi i shtirë se kom di gjuhën gjermane as pak, një fjalë, ndoshta kom di tjetër as pak se në gjimnaz ku kam pësu frangjisht dhe anglisht, anglisht në Amerika të rekom përmirësua, e në dasht një vjet, dy vjet dit me të gjuhën, kam punu si kamaljer, masa nej në dasht se gjimnazin këtu si e kam krye nuk kanë pranua, në dal me lado provime, gjuhën engleze, gjuhën gjermane, matematikën, geografinë dhe historinë në damila në gjuhën gjermane për me na maturën, me na pranua. E masa ne i kam mujtë, pas 2 vjetë gjithë se është nuk anisë atër me studiua. Po punua dhe studiua. Vërtet një sakrifice madhe, po kishe t'i kënë gata afërmit, apo diku që ju mbështet në fillimet tuaj të para, apo ja dolet vetë? Vetë shoqni, si në kanë një mu, normal, po ndrysh vetë, se atje s'kena kur farë familje, as unë, as tash gruja, se gruja tash gati 10 vjetë po i bahen, si ka ardhë të unë. Por shoqënia ka shumë shok të mirë, shoqët të mira si na kanë një mu, ta në kohën edhe tash janë për ne. Si është Zvicra për të pritur të rinjtë të cilët vinë nga vendet të ndryshme, është sa ku është dashur që të tihesh si vendës? Ka si ishte edhe për punë, ke gjetur më njëherë punën pas përfundimit të universitetit? Dhe më në fillim kam punu si kamaljer, kur kam studiu, kam punu në punën teme, se atë janë është mundësia kur studion, mundesh me punu 2 dit, ose 3 dit, 2-3 dit me shku në fakultet, me kryu fakultet në universitetin, që ashtu në dashtë me punu, me fitu pare, edhe me studiu vetin, edhe mundi mu prindeve këtu, e masa ne e kure kam kryu sa 4 probleme, se kam pa eksperiencë, bachelor, kërë kam kryu janë banë 4 vjetë, kërë kam kryu dhe më stanë kam pa eksperiencë 4 vjetë në punën sociale dhe pedagoginë sociale, që ashtu si e kam gjithë për njëherë punën do. Më thamë, pe fillimit të studimeve, ka punu në atë gjandrën time. Sa i knaqër me atë drejtim të cilin e keni përfunduar dhe të cilin tashmë shumë vite pe punoni, si është të jesh pedagog social, puna sociale, i një knaqër me atë punë? Po, unë, kur kam shku, më ban priftën Salesiant e Don Boskut, se në konik jam rritur, kam shku gjithmonë në kish, në ka pëlqy si kanë punu ata me rini, shumë kena shëtit, edhe me rini në Malsis, Tuzit, kena shku zbashkut në Paris, kena shku këne anej, ata në ka pëlqy puna e fritëve këtu Salesianave si kanë punu me fmi e pratë njërë, kam pashku edhe unë mu ban priftën, do me thënë, puna si e baj unë tash, mu një mu njerëzve me kanë mi përkrah njerëzit, mi atërgu rrugat, ka mujnë me shku, mi arrit, ata që ka dojnë me arrit, një jetë të tyne me gëzën, atë që sa munëm në prej vetit gjithka, tu një moj familjeve. Dhe të thote ke qetur, anë të shiren të ndatë madhe, që tani në këtë drejtim, gjithmonë mund të ndihmosh familje të shumëta, dhe besoj se kjo është një knajsi vërtet e madhe kur arritet. Po. Më të reko faksa, si duket jeta në Zvicër, besoj se shumë imaginojnë, ledzojnë, por gjithësësi është shembulli jetesës, është me vendet më të mira në botë për të jetuar, si shihni ju, si është jeta në Zvicër? Zvicër është shumë e bukur, nështë ta kush anë kene ka pa, është shumë e pastër, është ka se në shumë të vjetra, arhitektur të vjetër, mundesh kush danë me mësu, me arrit shumë, anë shkollore, akademike, se ka drejtësime të ndryshme, dhe zanatat si janë shumë të njoftun që atje, si mundesh me zanatë, edhe me kry një shkollë, edhe me fitu sa të dush pare për me jetu, po atje duhet me punu kush donë, kush nuk donë, atëra ma shtirë, se atje për mëngjesit dhe në mramje, jenë punë, punë shpi, shpi punë, por njerëzit janë
të ndryshëm se janë si këtu. Në fillim kam pa probleme me atë, se jam mësu, mi përqefu tanë, mi aladorën, mi folë, atë janë pak ma distancu. Populli, ma të ftofur, kam menu se janë ma të ftofur, po s'do me thanë se janë ma të ftofur, po është një kulturë ndryshme. Aty s'kena mbri në hala, po është individualizmi, si në Zvicër, ole në vendet tjera të Europës, është shumë edhe globalizmi, si është vetë njeri si individuum, familja pak, ka pak ma, a pak vjeftje, si këtu në Melsi. Por gjithsesi, është një vend i cili dominon me ligjet dhe me rregullat të cilat i ka, kështu që duhet të vitë ka jo, përse vendoset që të ktheheni në Melsi, se tani do të jetë vështirë për shumë ta kuptojnë se përse dikush mund ta lëshoj Zvicrën kur i ka shansin që të rrisë familje dhe të krijojë, pasi që keni pasur një karrierë të mirë të gjithë. Si erdhi kjo vendim, sa vështirë ishte që të vendoset, pasi që dim që ka rregullat, ligjet të cilat janë të mira edhe për fëmijë dhe do thot ato pushimet dhe të gjitha, një jetë shumë e sigurt. Sigurt, me siguri do të ashtë, por edhe këtu me besoj sa është sigurt, këtu jenë arritë në të dy, pse kena vendos, ka herë kena folë, qështë se në martu, kena folë, janë me tjetin, ka dona, që ka dojmë, në fillim kena di, se kam pakry magistrimin, as kjo se ka pakry magistrimin, kur ka arte kun në Zvicër, masa ne i kemë thënë herë, pëshohim si në pëlqen, erë në fëmija, me shpeci, vajza, vajza tjetër, Emili një herë, atër Elina, atër Ele Rioni. Vitet kalojnë shumë shpejt, por atër para 2-3 vjetëve, ose 2 vjetëve, ti ku janë shtu, atër kemë thamë, këna folë, që ka do në me ba, që në nëpë Zvicra, që ka në nëpë Malizi, këna vu një vakë, edhe me pa, që ka dojnë, që ka në gëzën ma shumë në këtë jetë, që ka në gëzimi jonë, edhe që ka në gëzimi fëfëmime. Atje, si tha që parë, nuk kena kur farë familje, asë unë asë gruja, veç shokë, shoqe. Dhe thotë kjo është pike e parë, cila fitohë më shumë të Malësia. Po, familja, se për 2 vjetë, ka dhe këmu baba, i ka dhe kësaj baba, e pame, e latë, si njerëzit si i dojmë, por në shkojmë, e në porritëna, e lëfëmija porritën pa gjyshe, pa gjyshe, pa daj, pa aqë, pa teze, pa halë. Ta në kanë ka një, aqë në kanë në Amerikë, tjertë janë tanë këtu. Masë afrit, edhe dy nana, nana e me, edhe nana e grusë. Thamë edhe për thëmi, ashtë ajo ljumë të rrimu, rritë, janë ashtu si e më rritë edhe na, në familje pak matë mala, se ashtë atje. Ati ishin rritë, ishin ba një janë Zvicranë, s'ke ashtu në jetë kur s'ke ati familje, në kena gjithmonë në verë në pushime këtu, por nuk është isoj si kur me jetu këtu. E mënyra tjetër pëse, do me thënë, për kulturën, për traditën tonë, dhe për familjen, mi rritëmin në kulturë, në këtë jetë, si për mu të ashtë, si këshirë gruja me atë, da pisë dojmë edhe dhe pra. Liria, për mua këtu, liria shumë me malë se atje. Një anë liria e zemrës, lërrajt normal, lërrajt të grehin nga vjenë. Kom jetu në shumë vese, po gjithmonë, kur kam marrë këtu ajri, guret, tanën kanë pëlqy, me kanë lanë njësoj bukurisë në zemrë, që ashtu si jam një shumë ma mirë, po latë jam një mirë, se jam kënjë ljumëtur, së mund me sanë, se jam kënjë ljumëtur, se kom arritë shumë për atë punë këtu tash e besoj se edhe këtu duhet kohë për mu reintegrua, se kom që këtë vend tash para 25 vjetëve, nështë ta jam hala në fantazi në atë kohë kur jam kënjë ri 20 vjeqarë, tash jam babë, tre fëmijëve, ndryshime, edhe këtu kanë ndryshu senet, edhe këtu individualizmi shihet pak ma shumë, globalizmi të anë të sene kanë tërnu edhe këtë vetë, por sa do të shosë ti.
Atëherë mësum disa nga arsyet që është më rëndësishme familja, vendi vet, kultura, populli të gjithë, pasi që dhe të themi të gjithë jemi si një familje madhe dhe të gjithë njihemi këtu. Por ka pasur ndonjë moment dilem diçka e cila ju ka bërë që të dyshoni ja duhet apo jo? Keni marrë në konsiderat pa tjetër edhe ekonomin apo shkollën ku janë shkolluar fëmija, sa ju duket se ju ofron mundësi edhe mëlësia edhe për aktivitetet e tjera të cilet nevojiten për edukimin e fëmijëve. Sigurisht se... Në këtë përshore t'i masim, vazhdojmë. Sigurisht kem pas dilema lëken, a lëken Afrik, a kem mure integru këtu, na, si prind fëmija ton, a mujnë me arrit këtu, që ka mujnë me arrit atje, se atje kom punu shumë gjatë në shkollë, di si funksionon sistemi shkollës atje, këtu halja zdi të manë, si që është po do të do të napim tonat e mirat që ka u duhen edhe do të unimojmë për me kry shkollën, me arrit që ka dojnë me arrit me sukseset e tyne, por friga normal në sen normale dhe mu frigu do me thanë mune shatër mu zhvillu dhe me shku për para, që nuk frigohesh për jetës dhe për qanët e tjereve nuk ka interesant jetë, do me thanë duhet me marë, kur të mash një rrug, friga ose një parë, dhe në lënë ka njëherë, por duhet të qohesh dhe të vazhdosh rrugën e di se ka shumë rrugë, si në qojnë ati ka lënturia, por në dy me fëmi, me familje që në ndimon tonë së bashkut, kur jena dakord, kur në gjajmë një komunikim së bashku, do të kena mundësi me arrit atë që ka dojmë edhe me ka të lumtur. Normal njeri së muj gjithherë me ka i lumtur në jetë, por duhet të punoj njeri me vetë vetin dhe së bashku me familje. Dhe ju keni punuar edhe një shtëpi të bukur këtu në Tuzë, si ju vendoset që të punoni në Tuzë, ka kohë që keni menduar, që keni fiduar, pse pikrisht në Tuzë? Nuk e kena punu na shtëpin këtu në Tuzë, po prindit e kanë regulu, unë s'kam jetu këtu as pak në Tuzë, kjo para herë si kam jetu në Tuzë, jam rritë në Kunik si pa shanë, dhe sa kam bush 20 vjetë, masa ne i kur elëshova vetë këtë ven, e kanë shitë prindit shpin në Kunik, e kanë blje këtu një shpi e regulu, na vetëm katin sipër e kena dekoru, kena kodit në reqë pak ashtu si e kena në qefin, se unë këm shumë qef, po edhe gruja artin edhe dizajnin të ndryshëm si në pëlqen. Por do të thotë u vendos në Tuzë, që të jeni në zemër të Malësisë, nuk ndodhet në herë krye qytetin apo diçka tjetër, por në Malësi. Në Malësi se jetu kena shkollë në afer dhe kom qef, tash me pëlqen shumë ma shumë këtu se në Konik, se këtu ma shumë ka tradit, kultur, gjuha, Shqipe, se thëmija shkojnë tash në shkollë në gjuhën Shqipe, unë s'kon shku në gjuhën Shqipe, për ata s'pe foli aqmirë, ma shumë ti të kom pësu bile gjuhën Shqipe në Zvicër, në gjimnas pak kur jam kanë me tjertë, se dhe gjimnasën e ka pakru në gjuhën Serbo-Kroate atë kohë. Në Zvicër kam punu shumë me Shqiptarë nga Kosova, Macedonia, Shqipëria, po edhe ka Malizi, që ashtu... Si për fillim, se tani ka vetëm disa muaj që keni ardhur këtu, që është ndryshe nga pushimet që i keni bërë me përpara, si po ju duke e lini sistemuar, tha që fëmija janë regjistruar, kanë filluar në shkollë këtu në Shqipë, po jo, në përgjithësi, si po ju duke? Mija janë regjistru në shkollë, po Qika Mala është në tretën klasë, Emili, Elina është në dytën, Erioni është në kopshtë parashkollorë. U pëlqen dhe i tash, normal ka një herë dvesin për shok për Zvicrës, o të thojnë do në mukë thy, mrapa, po edhe se në ndrysh me bajnë, Vajza shkon, Elina shkon në balet, Emili shkon në fuzbalë, Rioni dhe Elina shkojnë të këvando këtu, do me thonë ka aktivitetet e ndryshme që ka s'ka pas kur jam ka unë fëmi, do me thonë, tona janë jësajt afer,
maksimum janë të angazhuar dhe do të ndihmojnë ajo për të për mu integru këtu. E di se fëmija shumë ma kolaj kanë mu integru se na, se i sho se janë të knaqen kur tash kur i qojnë në shkollë ose i qojnë në sport, aktivitetet të ndryshme, i sho se kanë njoftu shok shoqe dhe janë elatat e knaqen, do më thonë, por normal gjithkush vjen ka do momente emocionale kur i merë në gondë diçka për ati vendit ku a kanë. Fëmija me siguri një gjysë vjetë, një vjetë kanë mu adaptu shumë ma kolaj se na, shumë ma shpejt se na. Ne me siguri këtu atu kam na me gudiq, po Zvicërson ljarë këmojnë të shkojmë në pushim që atje. Ela do të hamat hanë që kanë me gondë ose të shohim shoqnin që na me gojnë. Atëherë, unë dua të kaloj paksa dhe tek Rodalina që të vizodojmë edhe nga perspektiva e saj, a besoj se disa nga ju tani njoftoheni, njihni, është Rodalina tani Lëlqurej, ishte tuna dhe një për mëllësie. Kështu që, mua më kujtohet, ishe në zonë se mirë. Kështu që arrite që të përfundosh shkencat politike, të magjistrosh në këtë drejtim, dhe për një kohë ishte angazhuar në parlamentin e Malit të Zi, konkretisht me çështjet të cilat kanë të bëjnë edhe me Bashkimin Evropian, të cilin jemi duke sunuar ende që të hyjmë të. Më trego si erdhi vendimi pas që gjithë kësaj karrierë që ta lëshosh Malin e Zi. Pikërisht përshëndetje dhe shumë faleminderit për ftesën edhe për artin në shtëpinë tonë. Po, rrugtimi edhe jeta, si thuhet, është nuk mundet kurkush me planifikua, edhe nëse na gjithmonë tentojmë ta planifikojmë jetën, t'i bëjmë ato planet tona për të ardhmen, këta do bëhem, apo sot i vjet do jam këtu, une jam një shembull që jo vetëm une, por në këtë rast sot po flas për veten time dhe për familjen time që krejt ato plane që ai pata me një moment vendosa që ti këpusi edhe ta marrë një drejtim tjetër jetet për të cilin nuk jam pënduar, të cili më ka bën të bëhem një njeri edhe më i pjekur, edhe më i rritur, edhe më i serioz, edhe më i ditur ta them për atë të ardhmen edhe për qëndrimet e reja që i pata në jetën time. Tani, dim se dashuria gjithmonë mbizotron dhe fiton, është më e madhe se gjithçka tjetër. Por e kishe ndonjëherë në dyshim, mendove, e konsiderove si do t'je që të shkosh, apo mund të kthehet kjo, apo si e gjete të balancin? Po, nuk e di, është nështë ta them edhe pjesa karakterit tim, se si jam unë vetë si person, në karakterin tim o kenë gjithmonë nga dishmëria që ta provoj diçka të ri. Une, në fakt, përfundova këtu shkollimin, do me thonë fakultetit, u punsova e natë rallën e viteve që i pata, e arrita një shkollë mjaftë të mirë për ato vite, edhe isha, ta them, krejt familja ishte pse po e lëshon atë pjesën ku ishte e sigur që nështëta do arrija dhe ma shumë, por në një anë normal dashuria me banin që ta vendosi, që të zhvendosën prej Malit të Zi, por edhe atë interesi jam që të provoj diçka të ri, që të mësoj diçka të ri, edhe kështu ishte. Do thot, po thuaj se edhe vitet ku jetove në Zvicër, kujtohet si ishe në fillimet e para, sa ko është dashur që të mbjentohesh në një sistem të ri, gjithka të ri. Pikërisht unë e kam një anekdotë të lidhur me këto fillimet e mia për të cilën e ceki gjithmonë, aty në ndërtesën ku banonim ishte një pemë shumë e gjatë. Edhe kurse harroj atë ditën e parë në Zvicër, kur u zgjova në mëngjes, le pasha të pemë edhe fola me ta, sepse gjuhën gjermane nuk e dija, sepse kam mësuar anglisht, kam mësuar italisht, ama prej gjuhës gjermane s'kam pas kurfar kontaktit me atë gjuhë, edhe fola atë ditën e parë me atë pemën, thëmë qa do të baju në tash, qka ku t'ja nisi, ku është një market i parë për të cilin se jetë me frikë nga darsman, nga pushimet vërore, nasi qifti i ri,
ku tash, si tash. Ama dole aty, dita e par me shumës e kam pas supportin i bashkëshortit, për me mësua gjuhën, mu integrua në shëqnin, jo vetëm të bashkëshortit, por edhe kolegëve të ti, cilët janë, do me thamë, mësimlanës, e gjuhës Gjermane në fillim me kanë ndihmuar shumë, me kanë lënë libra, me kanë lënë këshilla, se si ta mësoj gjuhën sa ma shpejt, kanë komunikua me mua, do me thamë, janë gjetur aty për mua. Unë masanej mas që normal e mora lë supportin e bashkëshortit, edhe kolegeve të ti, por edhe shoqnis, cilët na janë bërë atje jo shoqni për familje, mund të them këtë me plot gojë, në me thonë vazhdu vatë herë, e lashe lëunat kontributin ti ma që sa muta, edhe u integruva në sistem, sova gjuhën, kaljova disa provime cilat ishin të domosdoshme për mu kyç në marketin e punës, sepse nuk jam tip që tash po i la krejt edhe u martuve edhe po rrinë në shtëpi, por jam një tip që kam qift e jam të e angazhuame, të punoj edhe të jam pjesë e shoqërisë edhe nga ana e jashtë me ju, vetëm të jam ajo që vëzhguesja e sistemit. Sa e vështirë është që të mësohet, pasi që shumë thonë se gjermanisht janë shumë e vështirë të mësohet? ashtu është, madje kam ba që të më lafe me shëqëri, se gjuha gjermani ka disa fjallë cilat janë shumë të gjata, unë kam arrit me mësua një fjallë cilja i ka 32 gjerma, kure kam arrit atë, thonë kam thonë, okej, tani e di gjuhën gjermane. Një pjesë, mua më kara në është edhe malit, sepse gjithë mund interesat e mija janë kënë për shkencat shëqërore, për komunikim. Une gjithë mund kam pas ma shumë qift, të jem në kontakt me njerës, të flas me njerës, nuk jam tip që jam mbyllur në veti, që nuk lëshohem ma që shpejt. Në është ajo pika që me kanë ndihmuar mua, që ta mësoj gjuhën edhe ma shpejt, në është asë dikush tjetër. Se për shembull do vim në shtalla tek ajo pjesë, kam punuar me njerëz që kanë qenë shumë më gjatë në atë vend, edhe më dash mua si një njeri në shtat prej cilit nuk o prit që ka shkuar aq shpejt në Zvicër me integrua unë ata, domethënë. Në fakt në cilin qytet? Në qytetin e Cirikut, po. Dhe sa ku është dashur që të sistemu hashti që të mësosh të gjitha rregullat, sistemin se si funksionon dhe si të zhduket? Si jetes atje. Po, unë të them me këtë vendimin që të zhvendosëm prej malit zi, shumë shpejt i kam marrë lë vendimet të bëhem me lënan, edhe të mësoj gjuhën, edhe të ambientuhem në një shtetë të ri, ashtu që të them ato dy vitet e para të jetesës time në Zvicër, kanë qenë ato më të stresuara, sepse isha për çdo ditë, isha në shkollën për mësyrin e gjuhës. Për një vit, të me thane, kam pas shumë me intenzivitet e kam vizitua shkollën që të mësoj gjuhën, që t'i kaloj ato provimet e domosdoshme që të hy masanej edhe në një shkollim më të ishëm, cilin, do me thane, për cilin u vendosa, sepse si njeri që ka ardhur në Zvicër, aq frikë nuk mujta të kyçem në drejtimin tim për cilin jam shkolluar une, sepse për atë ishte nevoj të jesh i lindur në Zvicër, dhe mendova se çfarë të bëjun tani, u vendosa që të mirëm me gjuhë, matej, ashtu që përfundova dhe më thanë shkollën për përkthyese, edhe u kyça dhe më thanë në drejtim prap hyra në sistemin e shtetit me një anë tjetër. Ishte intensive, është tjërë që të njëjtën kohë, kalosh diçka të re, të jesh nënë dhe pa tjetër që të vizatrosh gjumë të reja dhe në fakt cilat pasi që fillove edhe punën si përkthyese, cilat ishin ato gjumë në të cilat ke përkthyer? Pikërisht, një kohë me shumë intensivitet, një kohë me të cilën nuk kisha pas shans të kaloj pa supportin e bashkëshortit, pa edhe nga një herë lështyrjen nga anë e ti, sepse nga një herë isham në ato dyshimet e mija, apo mundem me ja dalë, ndërsa ka pas edhe momente
ku për me m'inspirua, me fol, me mësua gjuhën sa më shpejt, flitë vetëm gjermanisht me mua, ndërsa une ka njëherë nuk e kuptosha ata na u acarosha me të, jo, nuk dua, fol, nap drëheqje, do më thanë, me dërtit, ato si që cika dhe ma parë, dy vitet e para, ishin ato ajo baza, ku une do më thanë, mu deshti, të integrohem, mu deshti, unë deshta, të integrohem, të mësoj gjuhën, me dy beba në shtëpia jo, pur nuk ishte as pak e kollajt, nuk po dua me ba vetëm si një loj që po dua me ba se jam une se kam ba sakrificë të malë, kretë këtë gjarë kam ba me vullnet të plot, me dashuri edhe me dëshirë që ta rristi qka, ama me dëvërtit të kem një punë shumë e malë dhe me shumë shumë stres. Por e nuk e bërë për qëllim të mirë që tu japim zemër edhe të tjerëve, që gjithmonë mund të bëhet edhe më shumë. Dhe si ishte angazhimi juaj në punë, pasi që gjithashtu angazhuat edhe me punë sociale dhe me përkëthim, i riknaqër si ishte kërë rëkëtim? Po, jam kënë shumë e knaqër sepse kjo puna që e kam barë unë, jo vetëm që ju kam ndihmua unët e tjerve, por unë kam ndihmua edhe mua të nifem edhe ma thelësisht, si me sistemin, si me ligjet, si me regullat, do me thanë, në një kohë edhe unë kam mësuar shumë, ama edhe kam pas atë shansin që t'ju ndihmua i të tjerve. Tjetër si do, më përshkruash jetën të ndo në Zvicër, në disa pika që të kuptoj njërëzit se si duket edhe jetë a jashtë, si t'ka pëqy edhe nga aspekti, paka shumë e tregove nga aspekti punës, por në nga aspekti se si është që të rritësh fëmija tje, si është ajo koha lirë, aktivitetet, qëfar mund të bësh atje në përgjësi, si është jetë atje? Ashtu është, njërëzit në është ta ma shumë dëgjojnë, dhe unë jam, si që tha që dhe ma parë ti që kam qif të vërtetuhem vetë, në ato të thonat që ka kena në dëgjua, si për shamu për Zvicër, qithë mund e kam dëgjua, po të njëjten që Zvicëra njerëzit të ftofur, të distancuar, edhe në fakt cikje lëburi është ashtu, ama kur jeton me ta, e shef që është thjesht një paragjykim, sepse jam thjesht njerëzit që nuk e kanë atë nivelin e spontanitetit që e kemi na. Do më thonë, është vetë sistemi që të bënd të behesh ashtu në qovë se donë të jetosh ti në atë vend. Në thonë për vetin e kam pas shumë vështirë të mësohem se më dëvërtit treni do vinë në atë kohë të caktuar, ose që e kam pasë dhe jam kene fascinume se më dëvërtit posta, për shembul, po funksionon në një mënyrë të përkryer, qëvar se këtu i kena ato dyshimet, mosbesimet, apo vjenë, s'po vjenë gjithë mund dishka me vënis, dërso atje është gjithë shka në caktim, kur që asë ka vënis, marveshjet respektohen, edhe për nështë ta këtë gja duke njerëzit të ftoft, sepse funksionojnë si mas regullës cilje në kanë dhe nuk ja prishin planin as vetit, as të tjerë. Ashtu e pata e lau në jetën kur shkova aty, kur shkova në Zvicër, do me thanë, më dasht edhe mua me nërishua pak edhe vetin, që të ambientohem me njerës, që të mësoj se si funksionojnë ata, që do më thonë ti mësoj dhe ti njëftoj të amanë se si janë. Oken, për mua si njeri shumë i qelë, shumë social, e kam zanë vetë vetin në disa situata ku kam folur me vetin, largoju pak, mos u afritat shumë, mos qeshat shumë, ishte shumë që e vështirë për mua, ama mësohet njeri. Do më thonë jam shumë e knaqën, une jam rikëthyër tashën malësi, me plot zemër, edhe ka pas edhe trishtim në ato ditët e funit, paketimit, përshëndetjeve me shoqëri cila për ne atje ishte më dëvërtit familje, jo shoqëri, nuk o kene lit. Gjatë qka nuk e kam menduar në atë vitin e parë, kur kam shkuar atje, pa njuft, as kanë pa di gjuhën, se është e mundur që të vijunë në këtë pikë që po e lëshoj këtë vend, edhe të them, po më lembë zemra pak që po iki, se kam mësuar shumë njerë, kam mësuar shumë gjëra, kam njëftuar shumë njerës, edhe si që thash, vetë vetin e kam formua e në të mënyrë se kush jam unë e sëtë, unë ka bo
shumë gjanat që i kam mësuar pikrish nga Zitra. Si ishte edhe pjesa, pasi që tani fëmija e tuaj janë zvicërian, janë me pasaportit dhe Zvicrës, kështu që në të armën pa tjetër ata mund të zgjedhin, e u përgjeni dhe këtu ma po atje, por gjithësi si ishte edhe saj përket edukimit të tyre që të mund të jenë në fakt në atë sistem në të cilin kanë le dhe janë duke jetuar, por njajtë në kohë që të mund t'i ushqeni dhe edukoni rranjet e tyre, gjuhën e tyre, disa pjesën nga kultura, po si ishte kjo pjesë? Ashtu, po, popullësia e Zvicrës ka një përqindje, ta thamë në pikë të parë, shumë të mëllë të shqiptarëve. Do më thamë shqiptarëve në përgjithësi, Kosovës, Maqedonisë, Shqipërisë, Malësisë, po ashtu, ama shumë më pak, sepse si që dini edhe vetë shumica kanë shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe në atë aspekt e kisha malit, sepse edhe në atë vendin ku kena jetuar na ka pas boll shqiptar me të cilin kena najtën kontakt, e kena ushque gjuhën, e kena përdur gjuhën, mrena në shtëpi, ama edhe jashtë rrugës, edhe në sistemin shkollor, në çdo klas, do më thanë, nuk ekziston një klas, e thom me 100% siguri, ku nuk kanë dy apo tre shqiptarë. Do të thonë në atë aspekt e kena pas pak edhe më lehtë ta ruajmë atë traditën, kulturën, gjuhën, arsyeja minder, arsyeja të cila është kanë edhe pse jena kthyer me jetua këtu. Thjeshtësia e jetës është po ashtu diçka që e karakterizon Zvicrën, edhe pse ndoshta njerëzit që jetojnë në shtete më të vogla, siç është mali i zi, që ndrojnë njerëzit vetëm të ikim diku, atje kam mësuar se sa në fakt e thjesht është jeta. Se sa në është ana që e shofim prej një shtetit të vogël botën jashtë, na duken sidomos gjanat materiale, apo vendet, apo dhe më thonë, disa se në cilat i ndrojmë, nuk janë ashtu që vetëm i shef, si që i shef në televizor, si që i shef në rrjetet sociale. Thjeshtësia e jetës është diçka që me të vërtetë karakterizon Zvicrën. Unë e di ata sepse i kam lindur tre fëmijë, cilët kam nisë janë kyç edhe në shoqëri, në sistemin shkollor, burri punon në sistem shkollor me studenta, do më thonë, është një thjeshtësi cila i karakterizon. Do më thonë, kretë jenë të barabartë, nuk është të rëndësishme kush çka ka veshur apo gjonat materiale, janë me të vërtetë shoqëria, shkollimi, gjuha ato qka vlerësohën shumë në të në fakt, më pëlqen shumë edhe një pjesë të cilën e keni cekur, pasi që ndoshta një mesazh keq interpretuam ose keq konceptuam i cili vjen këtu shumë turistë të cilët të vinë dhe pa tjetër gjatë kohës kur ti je në pushime do shpenzosh më shumë, do vishesh më bukur dhe tani që mendojnë se vendet tjera është vetëm ajo, por në fakt gjithë ku ka mësim, gjithë ku ka punë, gjithë ku ka pak kohë për pushim dhe është bukur që e ke cekur këtë pjesë. Normal, kjo është edhe një ndër mesazhet sepse nuk po e bëjmë këtë intervistë që ta komercializojmë vetin apo t'i bëjmë reklam vetvetit, por me të vërtetë t'va nisim një mesazh sidomos rinis, cila i shof edhe tash mas 10 viteve që jam kthye këtu, është ende me ato mendime të iki prej këtyt. Pse me ikë? Tëna kushtet i kena, e kena natyren, i kena detit, i kena malet, i kena edhe kushtet, shtëpijat e veta, puna, qendja ekonomike në regull, nuk është një pashyre e pastrua me të aman mirë, ama qëto shtet i ka të mirat e lë të këshia të i veta, dhe më thonë, është me rëndësi që besosh në vëtë vetën, që punosh edhe mundet njeri me arritë që gjithë ku në besoj une, ata qëfar donë, qëfar e më ndonë. Por gjithësi besoj se sistemi i Zvicrës, si që tha edhe Nika, që është sistem evropian, është pak se më i favorshëm, do shta në krahasim, tani nuk du më të bëjmë një krahasim dramatik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që punohet, por ka shumë të cilët punojnë edhe nga 2 apo 3 punë, do të thotë janë ato rregullat të cilët janë vikendet e lira, të cilët janë festat, pushimet, edhe e ka këtë përparësi Evropa, apo jo?
Ashtu është, si në mësë, unë e thomë për veti e kam pas një përparësi shumë të male, sepse buri ka punuar dhe më thonë, në sistemin shkollor, edhe në fakultet, ku i kena pas ato pushimet, cilat na kanë lejuar, në është edhe ma shpesh me ba pushime, se sa të tjere cilat i bajnë punet në për punet private, cilat nuk te lejojnë 4 javë në vitë, ndo një vikend, ndo një fest, edhe i e aty, dhe më thonë, i lilur me punën, edhe nuk mundesh të televizish aq shumë, sa nështa i duket dikujna që rrin diku edhe, o, ky po ban qif, jo, s'po ban qif, o, ka punon nga një herë, si që thellë veti Gabriela, nështa 2 apo 3 punë edhe, për me mujt me ja mundësua vetit atë pushim, ato 3 javë që vjen këtu apo në një vend të tjetër. Kështu që mos më shtrohen nga këpucët e shtrejnë apo diçka e tillë. Ashtu është, pikërisht, normal me ndrua është gjithmonë mirë, është mirë të ulltosh, të njoftosh kulturat e reja, të mësosh gjuhë, kjo është, une për veti mendoj gjuha është një pasuri. Gjuha e nanës, gjuha e huaj, gjuha, çdo gjuhë për mua është pasuri. Ulltim, një ulltim, shkon, shef, gjithçka është, ajo është, gjuha, edhe kultura, të ndryshme janë një pasuri cilën ti duesh të marrësh për veti edhe të shfrytëzosh në mënyrën më të mire. Mirë, më trego se si u vendose tani që të vini në Malsi, si e pritë tha që ishte paksa emocionalisht e vështirë, por që se si ato përqëmëri tuaja janë në realitet ashtu si që keni pritur këtu jetën në Malsi. Po, si që thallë, burri ma parë dhe më thanë, vendimi o kënë i përbashkët, na si një qift jena ashtu që krejtë se në ti diskutojmë se bashku, i vendosim se bashku, edhe për këtë që nuk o kanë një vendim sot për nesër, por kanë kaluar sidomos këto 2-3 vitet edhe pandemija e koronës, shumë qështje cilat neve nuk na kanë lejua për shkak të pandemisë që të jemi prezent, që të jemi këtu për familjen tonë, për familjarët tonë në nevoj, sepse kur është mirë, si thët, nuk është të laqë nevoja me kënë këtu, ama e në ato raste ku cilat nuk janë kënë aqë të bukurat të themi, ne nuk kemi pas mundësin të jemi prezent, ajo është një ndër arsyet cila neve në ka batë vendime dhe ma të letë të marim që të rikëthehemi këtu, në ndërpikat. Po ashtu është edhe sistemi shoqëror, të me thanë gjuha, tradita, kultura, mentaliteti, mënyra e jetesës, nuk ka marrë dhe këtu për të kritikuar as Zvicrën, as Malsin, do me thanë të dyja i ka në ato dë vetat, si të mirat, si të këshijat, amë neve si princë kena pas dëshirë që të na rritët fëmija në një vend të huaj, ku në është ta për disa vite, do e kishte harruar e lëgjuhën, a i impakti i shoqërisë, i gjuhës, i sistemit, është i të kenë me vite maj fort se qka jena na dy me i përbalua e me i qitë fëmijet, me varuet atë traditën. Ta themi në është tale kena pas një loj friget në cilin drejtim do i kinë, si do shvillohet krejt, e kena pas ma konfort edhe ma të ngruht idejen që të rikthehemi këtu në shtëpin tonë, në rrenjat e tonë, në gjuhën tonë, të familjarët tonë, qka dhe tjetër ardhmja, a do rrinë ata këtu, a do shkollohën diku jashta, apo do ikin me pun diku, nuk i dihet jetës që une jam shembu, jam lerit këtu, kam ikur atjetas, jam këthyër prap këtu, une për veti nuk e di qka na pret mua, jo vetëm e le fëmin të. Më rëndësi është ajo bazët të një që e marri në fëmini dhe e knaqër në fakt me shkohën, edhe pse ka pako që ka fiduar dhe me aktivitetet të cilat i përmëndi edhe nikat të cilat njën të angazhuar, si në sport, si në balet, me ata që ofrohet këtu. Knaqër është për mua një fjallë e fort cilën se me atë
me thane knaqur, do me thane përfundova muhabetin, ashtu që nuk thom se jam e knaqur, jam e gëzuar se kam pa që kanë ndodhur ndryshime, si në arsim, si në aktivitetet e lira, si në mundësit që i kanë fëmijët këtu, cilat para 20 viteve nuk kanë qenë, si edhe për infrastrukturën cila ndërtua, është përmërsua, edhe po e shoh dita e ditës, janë shumë projektet në vijim cilat ka nevojë për kohë që të përfundohen, po ashtu me ka befasuar edhe, apo me ka knaqë edhe fakti që po e shoh që Komuna e Tuzit po e jep me të vërtet një forcë në organizimin e aktiviteteve të ndryshme, i kam përcjell pak edhe në rrjetet sociale, ama po i shoh tash edhe po i bashkjetoj edhe me fëmijë, si që janë këto organizime, do më thanë, të ndryshme aktivitete për festa, për ndoni, si që kënë sajmi i librave, festivali i filmit, dita e diasporës, do më thanë, shumë aktivitete cilat po naj, po, ku po bashkohë në na shqiptarët, ku po kemi mundësin, me thanë, mu ndigjua, mu pa, jo vetëm mu pa, po mendoj në mënyrën vizuale, por me ndigjua dikush për ne, se kjo komunë, do më thanë, po jetën. Normal, gjithmonë ka kapacitet e levent për ele ma mirë, ama tash për tash jam e knaqur se si po funksionan. Normal, ka kohë, duhet kohë që të ambientohen në lëfmia, është vetëm një muaj, unë e thom shtatori, unë ka gjatë si 6 muaj, jo si një muaj, sepse ishte shumë e vështirë të ti koordinosh krejt shkollën aktivitetet, njëftësijat, ama duhet kohë, e besoj që kam e kenë. Në fakt, me intereson edhe diçka, po si që ju ende po vazhdojni, do të thot keni edhe disa ko që ini duke punuar, pra ende në Zvicër, në drejtimin tuaj, kështu që deri kur e keni të pare parket, ndoshta kontrata, po nuk e disë si deri kur ju duhet që të punoni, dhe pa tjetër, si shihni nga aspekti juaj profesional këtu në Melsi, çfarë do ishte ajo e cilja do ju gëzon të më shumëtit, e cilja do e gjeni vetin, por do ju pëlqen të më shumëtit, tim të angazhuar. Të më thënë, në Zvicër, parë së nduket se kam të regu sa punojle, që ka punojnë të manë, punojnë në shkollë tash për kryo 10 vjetëve si pedagog social, punëtor social. Dzansat janë pe 4 vjetëve dhe 16 në shkollë parashkollore, shkolla e mesme edhe filloria. Punoj por edhe si punëtor social për familje, shkoj të familje të ndihmoj, i këshilloj, për mos me pa nevoj, marë shteti më ja marë fëmijët. Do me thënë jam shanse, më rame. Sot familjet e cilët kanë probleme familjarë? Tanë gati janë ose mamë pe Balkanit, ma shumë të shqiptarë, rrëth gjuhet, ose pe Sloveniët, ose pe Sërbijët, ose pe Malitëzi, ose pe Kroacis, Bosnët, Macedonis, ose Kroat, si e di gjuhen e la kulturën, atër do me thënë tanë familjet si i këshilloj, si unë ndimboj, të janë pe këtyne vesve. Edhe unë i moj, përvohem unë i mu, mi këshillu për me arrit atë qka gjeveria pret për tyne si prind me familje, për me arrit me ka si familje, me funkcionu edhe mi përkëra ato senes qka pret gjeveria e Zvicrës. Se për familje në Zvicrë duhet zgudzojnë dë sene që ka për para ka gjithku normalje, edhe këtu, edhe në Zvicër, por Zvicër në zhvillu shumë ma shpejtë, Malizi, e ati zgudzohen me pa farë. Shamu, cilat janë ato gjarat e cilat të këshqidoni me të shumëti? Si violenca në familje nuk gudzohet, edhe gjana të ndryshme, për mi rathmin, nuk u cënë mi shtypëthmin, asë fizikisht, asë psikikisht, por duhet me kalu kohë me ta, ka prezent, jo si dikur thmija, janë ka thmi, kanë nej, janë tja, po duhet si prind me kalu kohë me ta, me shku me ta, me fol me ta, unë i mu zhvillu sa ma mirë, edhe me regullat të ndryshme, normal, lypet me pa regula, lypet me pa kufi, se thmiut i duhen kufit, por me regula si janë
pedagogë, si janë, si kuptohen, mund të mirë mi kuptu me sene si tash momentin me telefon mundesh të janë e fëmijët një kufi. Mos mi alan telefonin që ka ban sen, si s'duhet me ban. Por familjet si kanë arë para 20-30-40 vjetëve në Zvicër, si e kam pa une, si e ta edhe gruja parë, shumica tyne kanë pa ikë për nevoj me jetu atje. Janë shumë ma pak akademik që atje, edhe shumë për të ruajnë kulturën e tyne, dhe të me kanë shti shumë kulturën e tyne në frigorifer, dhe nuk janë zhvillu aqë sa duhet, nuk janë integru shumica njerëzve tanë që atje u duhet shumë ma shumë kohë dhe ndim të funksionojnë nga regulat e Zvicrës. E për atë mënyrë vetë u kam përvu mu një mu, se unë nësë mu një kur kam me kape, me qupe një vetit në vetë tjetër, po duhet aj vetë një riu, mu që me ecë rrugën e vetë. Absolutisht, dhe kuptoj këtë pjesë pasi që jo vetëm shqiptarët, por edhe shumë komunitetet e tjera të cilat e kam pasë që kanë diskutuar këtë pjesë, pasi që shumë kushkojnë në një vend tjetër duen me shumë pasion të ruajnë atë kulturën e tyre, por në fakt është vështirë të bëhet ky balansi pasi që edhe vendi, ne apo kushdo tjetër, do të thotë avancojnë, ndryshojnë gjërat dhe nuk kanë mbetur ato më përpara të cilat nga koha kur ata kanë ikur. Dhe besoj se kështu është vështirë të bëhet ky balans, por gjithsesi është bukur që keni ndikuar në këtë aspekt. Ata është të mujtun që duhet me kanë riçelun, edhe për gjithë farë kulturën me marë ata që kanë të mirët. Kultura shqiptare, kultura zvicër, ka senet të mira. Duhet me ka shumë i hapur si të marsh tana ato senet e mira, tjerat edhe me ka senet shqiptarizmi si nuk janë të mira, që ashtu ka edhe Zvicrë senet si nuk janë të mira, ashtu familjet si kanë alë atje petutet, se janë tutë se kulturën e hupin që nuk jetojnë së bashku e nuk ndryhen pak ma shumë. Po tash normal gjeneratat e soshme janë shumë ma qelë atje, edhe funkcionojnë, edhe studiojnë shumica, edhe gëzohen gjithmonë kur shoh se ka studenta shqiptarë, se kur jam ka unë, kur e ka kry unë, pe 100 studentave jam ka vetëm unë, jo vetëm shqiptarë, por pe dika tjetër, tanë janë kanë Zvicranë, si kanë krye atë sanat që ka kam krye une. Do me thëmë puna tjetër që ka kam punu, jam ka në gjarë fiks, tash 4-5 vjetë në atë komunë ku këna jetu, se kam qef muni mund, se në si aktor, kam pa gjithfar shfasës në operë, kam pa një funi rollë, dhe në shumë me fëmi, me familje, kemë ba shumë i qizime, të ndryshme, se gjithmonë artile, aktrimi më kapil që është shumë. Për atë lajo anë një punë si e kam punu, po tash 7-8 vjetë jam edhe profesor në fakultetin punës sociale dhe për këtëgujkish sociale në Beqero, në pëmësim, dhe hala janë të me namësim, do me thënë këto tri punë në shkollë me familje dhe si profesor hala janë të mi punu, ka një herë edhe online, dhe në fund decembrit të menoj se ka me punu, masa nej do të shohë, do të punoj si profesor për një copë kohë, dhe sa të adaptohëm këtu, dhe sa të gjeni punë këtu, masa nej do të shohë, edhe di se edhe këtu ka mundësi, ndryshme me gjithë një punë, si ta që parë në shkollë, dikun kishë ma pa qefë ma shumë ditë me punu, me dzanca dhe me familjen, naturisht. Atër, uroj kështu që të jetë, pa tjetër që nga dia juaj që t'jep një kontributin dhe pa tjetër pëse jo të kemi edhe gjeneratat tona të cilat të fëmije tanë këtu të cilat të do mësojnë më shumë edhe nga gjithë përvoja juaj dhe edukimi juaj.
Por të ndalem edhe tek një detaj panarrëshitur, kështu që ka pasur aktivitete të shumta së bashku me fëmijët tuaj, një ëndër të cilat thatë pak a shumë e keni realizuar me aktrim, kështu që ka pasur edhe disa reklama dhe disa, do të thotë, në fakt edhe një garë në kuzhinë, apo jo të cilin e keni pasur, kështu që ju pëlqen edhe gatimi. Në tregoni pak sa për këtë eksperiencë. Unë kam qef gjithfar angazhime, së do me thënë edhe piktoj, edhe shkruaj vjersha, që është jam i vogël, që është kam shkollën fillore, që ashtu edhe me aktrim. Koha kur kam shku në Amerikë, a ka dëshira për mu ba aktor. Pra ta latje kam ba një shkollë për aktrim, masa nej venosa shkova për Zvicër, kreva studimet tjera, se pava se aktrimi është një hobi për meja, edhe atë kam qef, për fillimi që është kanë lindë fëmija, ja kam ljuj me ta si aktor, dhe ja kam latë atë dëshirën teme si e kam pas, që kanë qef normal, dhe ashtu kam pa shansa këtu aty mu gjithë ka një punë, vajza kërë ka 2 vjetë e malëja, ka mujtë një film të shkurt, me kanë në rol të mala, një familje ku e ka ljuta të film, edhe kanë për Gjermanike më pashku me ta, une ajo se ka aktu në atë film. Masa ne i kanë edhe për McDonald'sin, kanë pa ba një shfaqet e vogël, por si ta qëpar, unë kam ljuhi edhe në Oper, e kam pa një rol të mirë, dy herë, reklamet të ndryshme këna ba, si thaq për McDonald's, po edhe për punë të tjera të ndryshme, si mundet mu pale në Instagram, se kom pa qefë edhe thëmija kanë pa edhe dëshirë këtu aty të bajnë ka diqë. Unë edhe kuzhinoj shumë, si thaq kom qefë, shtene shumë të ndryshme, kom pa banë një show në Zvicër, ku ndashtë me kuzhinu një herë amerikane, kam lindë në Amerikë, edhe kam jetu në Amerikë, kam pregadit jo vetëm një herë amerikane, një janë amerikane, po në tjetër anë edhe kachimak me masë. Gjithë mund në kemë pasë për unë pe këte në Zvicër, dhe ata në kam bëhë mëngu. Edhe kam pa fitu venin e parë në këtë show për më fërë të të shumë interesant, po ku i kemë mësuar këto? Po si që tha, djathë i zirë në fakt edhe këtë e ka dhe Zvicëra, nuk e besoj se ju ka munguar, por gjithësi, ku e gjeni vetin më smirit, thët, një për mandatë Amerikane, Zvicërës, apo Malsis, qëfar preferoni ju më shumëtit, që të ushqeheni, që të pregatitni, që të gëtueni? Na të ndryshme, kam qef, kena qef të dy, të kuzhinojmë hana kineze, hana italiane, hana shqiptare, hana turke, në Amerikane, do me thënë, një ashtu i këna pësu dhe thëmi që është të vogël me hagër senet e ndryshme, me përvu senet e ndryshme, normal, diçka që nuk u pëlqenë, nuk ka nevoj të harë, por një jetë ashtë shumë e shkurt, nuk din ashtë jetëa për mua ashtë si një kuti burbunjerka, kanë thënë për para, ta shka ma paka se burbunjerka, se nuk din qka të vjenë, duhet të sprovosh një jetë shumë sene, të me ka i qelun për shumë sene dhe të veçashtu munesh të dish qka jeta, se një mbyllesh nuk qelesh a shumë ma fështirë të kërkosh jetën. Në fakt me pëlqen shumë kjo mesazh të cilin e keni përzgjedhur, pasi që në fakt gatimi në vetë është art, si artet e tjera, edhe është diçka që është do të mësoshme për të gjithë ne, por në fakt një problem i cili është këtu në mësi, pasi që mendojnë se nuk është një punë për mashkull, apo diçka e tjilë të cilët nuk dinë, as dy vesë t'i përgatisin për familjen, kështu që është bukur që ke theksuar, që është diçka të cilën njërëzit të cilët jashtë e provojnë ndryshe dhe e shofin jetën do shta paksa më ndryshe, kështu që nuk është që të provoni, të gatuani edhe ju të cilët i një duke në mjekur. Po se mashkullit janë kuzhinier shumë më të fort, në të në bot, ka shumë, po gjithashtu në gratë, jo vetëm gratë, me thënë, është një artë me kuzhinu, si artët tjera dhe aktrimi. Dhe krahës të gjitha tyre punëve dhe angazhimeve, do të thotë ja delni për hobi dhe për kohë të lirë dhe për të gjitha vërtet shumë inspiruese.
Falënderes. Munohem, njerë duhet të munohet dhe në fund. Zëllina, tani do të di pasi që një kësyrë ka kaluar edhe ajo periudhe e pushimeve, këta një kanë filluar fëmijët në shkollë dhe kështu kthehet edhe ajo rutina dhe gjithçka në normalitet. Do të di ku është veten pas së gjithë kësaj eksperiencë, thamë që kishit filluar karrierën këtu, në një drejtim të krejt diçka tjetër keni vazhduar në Zvicër, por që sasi ka qenë një përvojë e bukur, ku është ikni veten në të ardhmen këtu në Malësi. Pikërisht, Gabriela, ashtu si që tha, deri në muajin e shtator, jena kënë të gjithë e besoj në atë modusin e pushimeve verës, kohës së bukur, ma pak obligime, ma shumë kohë të lirë, ma shumë festa, ma pak mendime, me dëvërtit se, oh, po jena këtu, nuk jena në pushim, po kena ardhur të jetojmë këtu. Ndërsa nga muaj shtator, kur ja nisëm krejt ato rutinat, shkollimi, aktivitetet, i kam pas edhe përpara disa ideja, ama hala jam, domethënë, në mendime, në idejat se me çfarë do merrem në të ardhmen, disa ideja dhe disa oferta i kam në ta themi në tavolinë, interesat e mia shkojnë prapë në atë drejtimin aty ku kam ndaluar, do me thanë politika për mua edhe diplomacia janë, do me thanë, ajo drejtimi që mua më së shumtit më pëlqejnë, edhe pse kam provua vetin në drejtimet të tjera, e shoh që është ata diçka që mua me tërhjek më së shumtit. Do me thanë, ambicia ime është të kyçëm në sistemin shoqënor, në atë apo në një mënyrë apo me një mënyrë të tjetër do e shohim se çfarë janë mundësitë, ama e mendoj që ndonjë punë që ka lidhje me komunikim me njerëz, me sistemin shoqënor, është ajo që do të jetë ndihmi im, a do ja dal apo a do jetë diçka tjetër, prapë nuk i dihet kur, ama e kam ashtu një ide. Të ruroj që kështu të jetë, të ju shohim sa më të angazhuar, dhe të gjithë energjinë të cilët e keni të dy për të bërë sa më shumë, pa tjetër që tani të fokusoni këtu dhe të jepni kontributin dhe të zhvidojmë vendin sa më shumë. Vërtet, ishte shumë kënaqësi që të zhvidojmë këtë bisedë, kështu që uroj që të kemi së bashku rastet e tjera për të diskutuar nga eksperienca juaj, gjithmonë për të këshilluar apo nanat apo çfarë do temat të cilat i kemi, shpresoj që të kemi këtë derë të hapur. Faleminderit shumë për mikpritjen. Faleminderit edhe juve për ardhje. Le inshallah po, mund me dhe punua së bashku. Faleminderit edhe nga ju dhe shpresoj se takohemi përsëri dikun dhe për ndonjë arsye të tjetër. Faleminderit edhe një herë, na ju përgëzoj me të vërtet për gjithë këtë iniciativë që keni marrë për të rikthyer në vendin ton dhe patjetër shpresoj se gjithë kjo bisedë, kjo rrëfim të cilin i keni bërë për televizionin ton, të shërbej për shumë dhe të kemi shembuj të tjerë pas jush, familje të tjera të cilat do kthehen në vendin ton. Inshallah, na ka shumë mirë. Atëherë shikoj të ndëruar me mbetet që t'ju, falenderoj dhe ju për vëmendjen tuaj që qëndrua së bashku me ne, dhe në këto momente, besoj se dhe ju e keni shqyuar këtë biset njajtë si unë, dhe besoj që tani ju ka integruar paksa, dhe kështu ju ka nëzitur, ndoshta, do një mëndim që edhe ju të cilët jeni duke në ndjekur ku të qeni në mërgim, që të merrni një hap të tillë. Faleminderit dhe mirëpafshim.